Në familjen e Afrim Berishës na pritën me shumë dashuri. Pasi u shkëmbye me ekipin e Lejene, Afrim Berisha së bashku me prindrit e tij u ulën në dhomën e madhe për të na rrëfyer emocionet e tyre. Kur kam ardhur në Maram, bashkë me gruan që erdhëm kur një shkallë, ai kishte dalë ke aty ku takon bashkë, edhe më ka hodhur në qafë, ta gjyshi, edhe më ka futën dy faqet, edhe unë e kam futën faqe, Unë djeva aq u gëzova, dhe më thonë që edhe me përmendje tha gjyshi, edhe si kur e marrë të men edhe atje një tali që në Siri, kur të ku me tjatin, tha... A do më qështë e gjyshi, tha. Edhe më tha, më ramë tha, gjyshi, tha. U knaqe që u kujtua për ty? U knaqe aq jashtë mase. Afrimi është mjaft i rezervuar për të treguar detaje. Kështu e kanë udhëzuar, por gjithsesi ai dhe familja e tij duan ta fillojnë me falënderime. Falenderoj krejt popullin shqiptar, gazetar, policin Karabinieri Ros, kanë bërë pamundur, presidentin e Republikës së Shqipërisë, zotin Ilir Meta. Zotin Ilir Meta, shumë falënderit vetina. Ka pol, ka thonë, dhe bëjt pa mundër, ka thonë, pritëm 2-3 ditë, ka shë ka thonë. E edhe kërëministri i shkrujta, ma këthej përgjigjen, dhe bëjmë, dhe punojmë. Jemi duke punu? Jemi duke punu, shumë mirë, shumë falënderit, pëthuj gjithë. Si e kalojmë mbrëmjen Alvini dhe? Mirë, shumë i gëzuar, sa i ka një çeshme gjithmonë rrin, si qysh kur ka qenë i vogël, ashtu ka qenë çeshke kështu, po mirë. Si ishte ai kamp, se ti e ke parë Afrim? Ata nuk e di se si jetojnë ato gra e ato fëmijë atje. Nuk e imagjinoj dot. Çfarë peti vet? Si gjithajo temperaturë me rroba të zeza, me pala, pa ujë, atje nuk ka ujë, nuk ka frigorifera. Depozita atje ishte 41 gradë kur kam qenë. Mos vetë. Ato banjot, se di. Po, unë gjithsesi djalin e kam prunë, po i kam edhe dy atje. Dy fëmit edhe plakën, do më lohëm sa më shpejt. Dy fëmit edhe plakën kë? Janë dy fëmi shqiptarë atje. Dumanët, po. Ne kemi të reguar historinët. Dhe bëj prapunës, me që e kam prunë djallinur, dhe bëj prap për mi prunë ata, dhe mundohem. Ata janë kujdesur për Alvinin gjatë kohës që kanë qënë kam? Po. Kanë qëndruar bashkë? Ja, Alvini ka qënë me një qadrë tjetër, kërë i rrinë fëmijë tjetim, këto janë të qadrë a 27 shqiptarët, po falë asaj gocës, ajo ka shku e kap. Ka vizitu Alvinin e ka pa, e më thëkë me shë përgjitë që është mirë. Kur e le Alvinin aty, qëfar me ndove kurike, si unë djeve? Ato, kur e lash Alvinin, ish një moment që edhe se do këthesha më marë, se kisha shumë premtime nga ambasadori, po kur më ka thonë ambasadori që nesër mes është djali në Turqi, unë e të shifë që nuk, po dole nga Siria, unë nuk mëjmë e hima. Që të gjënë sigur, e aty ma hupi pak, edhe isha i ngrofëm, edhe s'mo isha me edhe ljanë edhe djallin, që kur nga të shordjalli jemë. Kini fjallin për ambasadorin shqiptar, sepse jo dha garanci. Aj, ma dha garancin edhe mla prap, mla sa u futen në Erbil, nuk më përgjith ma. Tha unë e bona tha për me përsu ty, u ti përsu dhe mua me le djallin, të shumë dërrisha aty, nuk do i dirësha nga Siria, dërrisha aty, Zdo muaj, kisha një ditë muajt me taku djallin. Ashtu e pa të mbonë menën edhe me... Si kalove ato, sa u bënë, 2-3 javë në mos ga bojë që... Pas ta ju, mos vetë, u kalaj... Lej se une s'kam edhe që jam këthy këtu, vazhdimisht telefonata, vazhdimisht... Arrije të lidheshe me Alvinin atje? Po. Pas kontaktet me Amerikant, me kryqin e kuq. Alvini u mërzit kur ti e le, qëfar thoshtë në telefon? Në telefon s'kam folë me djallin. Veç me ata tjertë, unë e po është mirë, më të kërë, mora kontatet me ata që ishin kur të kampit.
Ke arrit me fol me djalin, ai mendoi se ti e le dhe e braktisë? Me ta se s'kam fol, po kam fol që me ta kryqin e kushe me ta të kampit dhe të... Diku, kam menon që e ki pat plagosëm edhe babi nuk më dënë ma. Atë përgjishë kërë e kam marrë, s'i gja, se qa, se di. Veç njeri që ka shumë i fort, u dufke me duru. Si me ndonë që ka ambjetuar Alvinet? Po, në kamp ka net ka 7 muje, që shkur që është plagosin, s'ka qenë kamp. Ka qenë i lirë me nëndë vetë, po 7 muje dhe punë ka qenë më shumë në spital, jo tu morë me doktoratë. Pas të ju shkoj të kanë të loma të qadra që ishë mi tjetim, ka qenë me fëmi vetëm arabë, vetëm i vetëm i kuj ka qenë shqiptarë. E ashtu e ka leke kohën të pa fëmit, se kësë mujë ke me hesë, e shqipë ke fëmit të lujtë. Qëfar me ndonë se ka në heshtin e Alvinit? Ju thoni që tani është pak i mbyllur, pak i ndrojtur, qëfar me ndoni që fshe heshtet e ti? 5 vjetë se ku ka jetuaj, 5 vjetë se di se që menon e menë të ty në tina, së mund me hi, po e shofë që e dhe më rindu pa të te që ka pati, së di. Luft. Afrim, qëfar plane është ke për Alvinin? Sa më shpejt hanën, po prese hanën me fillu letrat me po vizitat e kretat ti. Vizitat shëndetësore? Po. Analizat e kretash, kom fol me spitalin, me doktorin, me kret, të mprit. Po, para duhet letrat e pasaj duhet me shiku kamen e kret. Dut atjetër. Ka plak përveç kamës, ka dhe këtej, që ju ka një gjithë, po ka dhe plak po është si për dy kratë ka. Kamën e ka dhe këtë gjithë. Ka plak të tjera, pra, përveç kamës që e kemi parë? Edhe nuk ti të regonë, se di, se di të regonë. Nuk ti të regonë. I fshe plakët? Zorë që e ka pa kyrë, edhe nuk ti të regonë. Po pse? Që di. Si me ndonë, pëse i fshe? Sa hype më makinë e dule në të stradi, ta është babja dhe me hangën e gjënë, ta po, a dhe me shku në banjë, e të shë, shku me ty në banjë, nuk umë lamu futë mërë e lamu. Që aty unë dyshova që ka diçka që këtë do me majtë më shefë që mos e pavë. A së të gjatë rrugës i ta është prapë të babi ka blet tesha, e mi në rrugë për në togat, me ti në rrujmë tesha dhe shku më naltë, pas të e në E a e ngelli i kësho, nuk e di se që do të këtë menu, ta shi më pa u babi që jam plagosë dhe këto i kam plak, këto ta shi pëmlen, këto i pëmlen, ku që është për menë, që është i ka shku menë, po thamë mune se e sa i ka shku që babi së vjenë ma, ta shi të në tëjqe dhe i sa mos me pa, kërë pash. E shikon se një problem të vetin? Po, i vjetë zërë të shku me ditë, se që menon e, dhe të pëmlen babi këtu të shi. Plagët ishën të rënda? Po, shumë, të ashtë si ka problem, një ka të mjëllme, po të ashtë që ka pas për para, dhënjëmi a i nuk e di. Ka vujtë shumë, do nështë? Shumë. Do na e silin që ka Alvinin të takojmë? Po. O, Alvinin!